por ne mbetemi tek zhvillimet politike, sepse Partia Demokratike pas marrjes së simboleve dhe të vulës, dhe ky është një lajm i ditës, kërkon bashkimin e të gjithë frontit opozitar në një të vetëm për të përballuar me qeverinë e Edi Ramës dhe fitoren e zgjedhjeve të ardhshme, përmes udhëzimit shpërndarë për krerë të degëve në rrethe, përmes sekretarit Flamur Noka, bëhet thirrje që struktura të hapen për të gjithë opozitarët, sidomos për ata që më herët kanë qenë pjesë e strukturave paralele të drejtuara nga Zoti Basha. Megjithatë, për të mësuar më shumë mbi aksionin opozitar, ne ndajmë sot një bisedë me zotin Edi Paloka, kryetar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Kënaqësi ime. Zoti Paloka, duket se e niset vrullshëm sezoni e ri politik, mblodhët grupi në fillim jave për diskutuar për sjelljen e deputetëve në parlament, sot mblidhni kryesinë. Çfarë kanë në agjendë të diskutimeve të paktën për sot? Jemi vetëm pak muaj para zgjedhjeve, kështu që përveç se ajo që kemi në fakt vite e vite që e përsërisim, impenjimi ynë për të arritur që të krijojmë kushte shqiptarëve të votojnë dirisht, nuk mund të ketë gjë tjetër në agendën e Partisë Demokratike dhe opozitës. Sigurisht, ka dhe çështje të tjera që lidhen me organizimin, apo me aspektet e tjera politike tjetës përdiqme, por thash, për ne si Partinë Demokratike, por dhe si opozit, nuk mund të ketë një objektiv tjetër të shpejt gjatë këtyre ditëve, madje brënda vjeshtës, në duhet të finalizojmë në farë mënyrë objektivat, që si që thash pra, është krijimi kushteve për t'ju dhënë shqiptarëve mundësinë të votojnë dirisht. Dhe kjo është thënë dhe stërthënë, si hap të parë ka përgatitjen e zgjedhjeve dhe zhvillimin e zgjedhjeve në një qeveri teknike, jo në Edi Ramën, sepse Edi Rama jo vetëm për 12 vjetë, po dhe sfundmi ka vërtetuar dhe ka konfirmuar se nuk e ka ndërmend t'ju lejojë shqiptarëve të votojnë lirisht. Jo vetëm me atë që bëri me kodin zgjedhor, që unë i zgjoja për reformë dhe përfundoj aty ku përfundoj si që dini dhe ju, unë vetë se kam pasur kur iluzioni se Rama do të bëj qoftë edhe për pjekje minimale, pra qoftë edhe për të dukur, si kur përpiqet që shqiptarët votojnë të lirë dhe të barabartë, kështu që ngelet për mua personalisht, sepse ne sot, si që thamë dhe ju mblidhet kryesia, pas nesë mblidhet Këshilli Kombëtar pikërisht për të përcaktuar rrugët që do të ndjekim për të arritur këto qëllime pra. Por për mua personalisht, e kam thënë dhe shpërthënë në fakt, nuk ka mënyrë tjetër përveç se për plasjes dhe forcës. Jemi në diktaturë, kërkojmë një gjë krejtësisht legjitime, më legjitime për shqiptarët, krijimin e kushteve për të votuar të lirë, dhe përderisa kjo nuk lejohet nga diktatori, ne kemi legjitimitetin të përdorim çdo formë. Dhe thash me Ramën, vetëm forca është mënyra për të marrë vesh, më thonë za. Dakor, duat ndalem pak më gjërësisht pastaj edhe tek alternativa, zoti Paloka, megjithatë me qenë se më ka mbetur diçka në mend paktën që nga seanca e fundit në kuvend dhe unë përmenda sjelljen e deputetëve se çfarë do të ndryshojë këtë sesion të ri parlamentar, sepse edhe porosia e zotit Peleshi si kreu i grupit socialistëve ishte që këtë sezon të ri të jenë më aktiv në parlament si deputetët edhe ministrat, sepse pritet që opozita të jetë më agresive. Por para se të shkojmë tek agresiviteti juaj dhe çfarë di zoti Peleshi që ne ende nuk e dim për aksionin tuaj politik dhe për qëndruar pak tek sjellja e deputetëve, edhe në mirëkuptimin tuaj, dua që të ndjekim bashkë një foto sepse është komentuar gjërësisht gjatë verës, një foto juaj a zoti Paloka në Mosgaboj në seancën e fundit në parlament, jeni ju me këmbët mbi tryezë në sallën e parlamentit. Unë jam dakord që ndoshta ju nuk e njihni as Edi Ramën kryeministër, as Elisa Spiropalin sekretare e kuvendit, por besoj institucionin e parlamentit e njihni dhe respektoni apo jo? Kjo foto tregon pikërisht kundërtën e asaj që thatë. Që ai institucioni nuk është një godin, nuk janë ca tavolina dhe kalike. Institucioni ka një funksion dhe ai parlament që nuk mund quhet më as parlament i ka humbur gjitha funksionet e tij. Dhe sigurisht ajo është fotografia që keni dhënë ju, ai akt është bërë qëllimisht pikërisht për të treguar
jo mos vlerësimin, po shumë më tepër se kaq ndaj atyre që për fat keq drejtojnë këtë vend prej 12 vitesh, jo vetëm ndaj Ramut dhe Spiropalit, por ndaj gjithë asaj tufe që në shërbim të Ramës e ka çuar vendin këtë pikë ku jemi. Sigurisht, dhe madje është akti më i vogël rebelues në thonjza që duhet bërë në atë parlament. Për mua, unë e kam thënë që ditën e parë të atij parlamenti nuk ka më asnjë vlerë që edhe ne të shkojmë aty, nuk ka pse mdillemi, sepse në 12 vite ne jemi përpjekur të bëjmë detyrën tonë si deputet dhe si opozitar. Kemi zbuluar skandal pas skandali, kemi denoncuar, kemi krijuar që veprojnë institucionet, kemi paraqitur projekt ligje, kemi paraqitur nisma, kemi kërkuar ngritje komisionesh, interpelanca, gjithçka pra që ne na jep kushtetuta të drejtë në atë parlament dhe asgjë nuk ka funksionuar. Praktikisht ai parlament nuk e meriton emrin parlament. Dhe ju thash, jo vetëm këto i kam thënë, i kam shprehur që ditën e parë të parlamentit, ai ka qenë thash një nga aktet rebeluese sepse unë e kam thënë dhe nuk më vjen fare, nuk e kam për zor, hiç ta them, aty parlamenti duhet vënë flaka. Jo thjesht të përbuzet dhe të përçmohet me akte të tilla. E qartë, dukeni shumë i zgjënjur zoti Paloka, edhe me tuajët apo me një pjesë nga demokratët? Do të thonë këto kritika vlen edhe për një pjesë të demokratëve? Jo, unë gjithçka që them publikisht sigurisht më parë kam diskutuar edhe në kryesinë e Partisë Demokratike, në grup parlamentar apo gjithë institucionet e tjera të Partisë Demokratike. Mendimet e mia unë i them publikisht. Dhe sigurisht në fund zbatoj pastaj vendimet e grupit, sepse jam pjesë e Partisë Demokratike, pjesë e grupit parlamentar, qofse nuk do doja zbatoj ato vendime, shumë kollaj mund t'ikja që janë, edhe bëja në kokën time, por mendimet e mia janë këto dhe thash unë i them publikisht dhe nuk besoj se i kundërshton kush. Këto të gjitha që kam thënë janë kanë dalë vërteta, pra ato po t'i quajmë parashikime, në fakt nuk ka asnjë i zotësit madhe për të parashikuar më se që bënë Rama në këtë vënd, sepse thash ka 12 vjetë që bënë gjetë një gjë. Kështu që kolegët e mi më dëgjojnë apo s'më dëgjojnë, kjo nuk është thjesht çështja ime personale, madje nuk është thjesht çështje e Partisë Demokratike opozitës. Tashmë jemi në kushtet kur këto janë çështje të gjithë shqiptarëve. Ka nikur mbi 1 milion shqiptar dhe nuk ka nikur nga që këtu Rama e ka kthyer në parajs. Dhe madje nuk ka nikur as vetëm për çështje varfërie, se thua Rama ka nik për jetë më të mirë. Për jetë më të mirë po, po jo për varfërisë. Shumë prej tyre un kam njerëz të mi të afërt që kanë nikur. Janë intelektual, janë njerëz që kanë pasur edhe kushtet mira ekonomike madje në Shqipëri, pra nuk kanë qenë në kushte varfërie, siç është për fat keq një pjesë e madhe popullsisë, por kanë ikur sepse cilësia e jetës në Shqipëri bie çdo ditë më shumë në saj të kësaj qeverisjes mrekullueshme të Edi Ramës. Dhe cilësia e jetës nuk përbohet thjesht nga as nga rroga, as nga buka që kanë në tavolin, po janë një sër kushte tjera që përbëjnë cilësinë e jetës. Dhe kjo thash bie për ditë Shqipëri. Dakor. Kështu që pra nuk është çështje vetëm e opozitës. Nëse shqiptarët do pranojnë të rikthehen edhe një herë, pasi e provuan për 50 vite, do pranojnë të rikthehen në një diktaturë edhe më të shëmtuar se ajo që kemi pasur, pranojnë një palaç ose Rama për diktator që ti poshtroj, ti nështroj dhe ti poshtroj, kjo pastaj thash edhe një herë përsërisht nuk është më çështje e Edi Palokës, e opozitës, por çështje e një shqiptarëve. Ose pranojmë, ose reagojmë. Këto dy rrugë kemi. Tani dalemi pak tek format e reagimit dhe më lejoni të jem konkret zoti Paloka. Drejtuesit e qarqeve, pse me ndryshime? Për shembull zoti Boçi theu Hersi në 2021-shin Elbasan. Pse u vendosi të shkojë në Shkodër dhe juve cili qark ju është besuar, nëse mund t'ju pyes apo diskutimet janë të hapura pastaj? Jo, sot ne mbjellemi pikërisht për këtë, domthonë do në fakt caktimin e drejtuesve të qarkeve e ka si kompetencë kryetari i partisë. Kështu që kjo është çështje që i përket atij, është diskutuar mes nesh pa diskutim,
janë marrë vendimet që ne i kemi konsideruar optimalet, arsyet ndryshme, që ne i gjykojmë tila dhe nuk kemi nevojë të bëjmë publike. Sigurisht, mendohet që dhe kryetari partisë duke pasur parasysh pra gjithë këto argumenta apo biseda që janë bërë, mendoj që kanë bërë zgjedhjet e duhura dhe të përshtatshme për të. Unë vetë do jem Tiranë. Tirana ende nuk ka një, do në të paktën deri tashi, sepse thash sot do të diskutojmë pikërisht për këtë çështje. Tirana do ketë një ndarje tjetër nga qarqet e tjera, të cilat kanë një drejtues, por kjo mbetet prapë për ta diskutuar. E qartë. Ndërkohë, me sa kemi mësuar zoti Paloka edhe në mbledhjen e grupit parlamentar këtë fillim jave, mes jush keni patur këndvështrime të ndryshme sa i përket sjelljes së opozitës, kur pak muaj na ndaj nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ju jeni shprehur në mosgabim edhe për një radikalizim, e përmendët edhe pak më parë, në fakt të aksionit opozitar me synimin për të arritur tek qeveria teknike, që do të ishte një garanci për ju për shkuar drejt zgjedhjeve të lira apo edhe të barabarta, ndonse duket pak e vështirë me liderin e opozitës në arrest shtëpie. Por çfarë do të thotë për t'ju rikthyer fillimit, radikalizim i aksionit opozitar? Ju konkretisht, çfarë propozoni, sepse e keni përsëritur edhe një ditë më parë, edhe sot për ne e tha që me Edi Ramën e vetmja mënyrë është forca dhe ne duhet nisim protestat radikale. Prap çadër, bojkot parlamentit, siç bëhet 5 muaj vjeshtën e shkuar, bllokim rrugësh, bujim. Mos i vazhdo të gjitha. Mos i vazhdo të gjitha se s'ka nevojë pikërisht. Këtë kam thënë, ne nuk mund të vazhdojmë me mënyra që i kemi provuar. I kemi provuar gjitha format demokratike, ato që ju numëruat, dhe rezultatin e dini se cili është. Kështu që, kur flasë për përballje me diktaturën, për radikalizim dhe për forcë, nuk kam as pak parasysh gjitha këto që ju përmendët, por një kalim në një shkallë tjetër proteste, përballje me diktaturën. Nuk mund të ketë format demokratike në përballje me diktaturën. Ose duhet ta destabilizojmë, dhe e kam thënë dhe shkërthëm këto ditë, pavarësisht se e kanë marrë kundërshtarët dhe kujtojnë se më intimidojnë me faktin që e përmendin. Po, këtu diktatura rrëzohet vetëm kur Rama iki nga Afrika me forcë, dhe kjo nuk ndodh pa u destabilizuar vendi. Për fat keq, asnjë nga ne nuk e do këtë, sepse thash, e kam thënë, kemi gjithë familje këtu, kemi fëmijët këtu, por ose do pranojmë diktaturën dhe t'ulim kokën, ose do reagojmë. Dhe me një njeri, si Rama, që nuk pranon, jo logik, jo, nuk një ligjet, nuk një kushtetutën, ka kapur gjithë institucionet, e përdor drejtësin, më kese sigurimin e shtetit dikur e në Verogja, për dënuar opozitarën, arreston kryetarin e opozitës, pra bën gjithçka për të mbajtur vendin nën diktaturë, atëherë si duhet të reagojmë ne, ose do ulim kokën, ose do bëjmë gjoja, ato që përmendët ju, po ti përsërisim, të thotë që ne të bëjmë gjoja. Po pra, por çfarë do të thotë me forcë? Si mund ta largoni Edi Ramën me forcë? Do të thonë çfarë alternative tjetër ka mbetur? Ta thash, ose destabilizohet ky vend, që ti thrasin mendjes edhe Rama dhe ndërkombëtarët, sepse për fat keq në Shqipëri edhe ndërkombëtarët vlerësojnë stabilitetin nën diktaturë më shumë se sa demokracinë. Po të kesh kontakte, ne që kemi pas kontakte, e kemi vënë re, po është edhe publike, në fakt, që shpesh dhe nuk flasë për ata të blerët, ata që vinë bëjnë deklarata për Ramën këtu paguar nga Soros. Flasë për diplomatë që nuk kanë lidhje me këtë pjesë pra, me shitblerjen që ju bën Rama. Edhe ata, sigurisht kanë interes në tyre, kërkojnë stabilitet para demokracisë, sepse në fakt në vëndet e tyre kanë demokraci, i kanë problemet të zgjidhura, pse u dashka të shqetsohen për një vënd që nuk i zgjidh do të problemet e ti vetë, pra, gjithka është në dorën tonë, ose reagojmë fort për të larguar diktaturën dhe për t'ju krijuar mundësinë shqiptarëve, nuk duhet marrin pushtet në dhunë, siç kërkojnë ta interpretojnë disa deklaratën time. Jo, qofse Rama nesër krijon kushte, krijon qeveri teknike, ikën nga qeveria, krijon kushte që shqiptarët votojnë lirisht, ne do ishim njerëzit më të lumtur, unë i pari. As nuk dua ta largoj, me votë dua ta largoj Ramën. Por kur ai nuk të jep asnjë mundësi, skandal mbas skandal, skandal, çoj diku se nuk dua t'ja përmend asemin tash.
para 5 minutash më çoi një sondazh ku dilte që Ramësi ishin rritur pikët prap ndër shqiptar këtu dhe madje edhe ndër shqiptarët jashtë. Pra 1 milion e ca shqiptar që kanë ikur me vlerësimin e madh për Ramën. Dhe ata që janë këtu mbas çdo skandali, mbas çdo ministri korruptuar që futet në burg, arrestohet e bëhet, e zbulohen skandale mbas skandale, këtu rritet reputacioni i Ramës. E kuptonin çfarë situatë jemi? Ku ai ble media, ble gjithçka, vendën presion ata që si binden, përdor institucionet e shtetit si institucione represive ndaj kujdo që kërkon ta kundërshtoj, atëherë çfarë ngjelet ne të bëjmë? Thash, në një betejë edhe mund mos fitosh, se ka nga ata që thonë po ja, i keni provuar ju, çka keni? Atëherë duhet tentojmë një rrugë tjetër, një rrugë ndryshe. Dhe thash, atyre që më thonë, po është e kotë ta provojmë, ju kam thonë dhe s'kërë thonë, qoftë edhe brenda grupit apo antarëve kolegëve të mi. Pa e provuar, e dim rezultatin. Jemi këtu ku jemi, qofse nuk provojmë këtu një betejë. Në një betejë vërtet edhe mund mos fitosh. Edhe humbja hyn është pjesë e zhvillimit një betejë. Por ama kur nuk hyn fare në betejë, humbjen e ketë sigurt. Po zoti Paloka, por keni shkuar në 7 betejë përballë Tiranës dhe në të 7-ta keni humbur. Në këtë pikë që është opozita tani edhe më e fragmentarizuar, e përçar, e coptuar. Si do ta fitoni këtë përballje të 8, këtë betejë të 8? Në këtë quam beteja di, këto zgjedhjet të zhvillon Rama, votimet, që ose quam këto, këto si janë beteja. Thash, ne kemi shkuar, si viktima, kemi zhvilluar proceset e organizuar nga Rama dhe me gjithë përpjeket që kemi bërë për të eliminuar problemet, prapë si janë kemi dalë. Nuk pikërisht për këtë po them që ne nuk mund të vazhdojmë me të njëjtat mënyra, të presim, se ka dhe nga kolegët e mi që thonë, jo të regulojmë kodin, e të regulojmë këtë, të regulojmë atë. Nuk ka me Ramën zgjedhje, dhe nuk vjen zgjedhjet e lira duke regulluar kodin, thjesht, për derisa Rama të jetë aty. Pra ndaj them, ose largojmë Ramën, nëse kemi pakat, ose pranojmë diktaturën gjithë si shqiptarë, ulim kokat dhe vazhdojmë. Nga një enver, kalojmë ke ky, që është edhe më i zi se enveri, ma di edhe më i neverik që pëse e meri, edhe format i ka të tila, duhem të pranojmë. E pranojmë. Unë i vetëm, sigurisht nuk kam që bëjë, asë unë i vetëm, asë 10 apo i 100 si unë, që mund kemë këto dëshira, apo të rebelohen të formë, nuk kemi që bëjmë, është të vërtet. Që ofse shqiptarët nuk reagojnë, hajde vazhdojmë rinë diktaturë, edhe i bëjmë pastaj monumente si Skënderbeu Edi Ramës, e gjejmë në për librat e historisë Erjon Veliajn, që këtu kemi do jemi në nivelin më të ulët të një diktature të shëmtuar. Kjo është kopje e shëmtuar dhe e shpifur e diktaturës së vej në gjitha format. Duket se e keni shumë të qartë ide, zoti Paloka, por do t'ja sugjeroni, do t'ja thoni edhe kolegëve tuaj se ku duhet fokusuar puna e opozitës në këtë muaj që keni përpara, se duket se veç Edi Ramës tani kundërshtar politik keni edhe Lulzim Bashën, që Berishën dhe Juve, flas Juve si demokrat, ju cilëson si pseudo opozita apo edhe zgjatim të qeverisë së Rama. E tentojmë edhe njëherë lidhje me zotin Paloka, duke shpresuar që ta kemi përsëri. E kam në këto moment, e kam përshtypjen. Zoti Paloka, po ju pyesja se i ikën drita po, dhe tu detyrova ta kaloj. Kemi pasur në pak luhatje këto kohë. Kishim ca kohë që i kishim harruar këto, po. Ju pyeta se ku duhet fokusuar puna opozitës në këto muaj, meqense ju i keni idetë qarta, sepse duket se tani përveç Edi Ramës, kundërshtar politik keni edhe Lulzim Bashën, që Berishën dhe Juve, dhe flas Juve si demokrat, ju cilëson pseudo opozita apo zgjatim të qeverisë së Ramës. Domethënë keni edhe kundërshtar të rinj tani. Tashi, kundërshtar, do të thonë Lulzim Bashën. Tani kur Basha ju quan pseudo opozit? A ka mundësi ta kalojmë thash, e kam thënë disa herë, mbase jo ke ju. Unë Bashën, kohët e fundit, e ndiqja nëpërmjet memeve, nuk e ndiqja më fare në asgjë nga ato aktivitetet serioze, tashi nuk e ndjek më as nëpër meme, kështu që mos ma llogarit jo për kundërshtar, po kundërshtar ka qenë, që në momentin kur në urdhat e Ramës largoi Sali Berishën nga Partia Demokratike pikërisht për ta
zvaritur Partinë Demokratike siç e zvariti Rama për 3 vite. Kështu që kundërshtar nuk është sot, ka qenë që atë ditë. Sot është i pa llogaritshëm sepse deri dije për fat keq mendimin e Ramës kontrollonte mbante simbolet e Partisë Demokratike, flamurin e Partisë Demokratike. E tentojmë edhe një herë. Kam Ramën kundërshtar. Po, jemi përsëri. Kemi Ramën, ky është thjesht apendiks. Po, dëgjohem? Po, zoti Paloka, po, me Sali Berishën në arrest shtëpie, sa shanse keni që të dilni forcë parë, zoti Paloka, edhe në 2025-ën, edhe të bashkuar me aleatët tradicional të demokratëve, dhe pse një pjesë duket se janë larguar prej jush, megjithatë, me Berishën, sa e vështirë, me Berishën në arrest shtëpie, sa e vështirë do të jetë të zbrisni në terren, në fushat, në takime? Berisha është në arrest shtëpie pikërisht për atë që thash pak më parë. Rama nuk pranon, nuk ka pranuar kur ty në i gardë në deshë, në gjithë jetë në vetë, dhe jo vetëm politikë madhë. Edhe kur është parë me gjëra tjera, a i kur nuk ka hyrë në i gardë. Rama ka qënë, ka hyrë në, se po të fejmë të shi, në institut të arteve, se ishe qënë i Kristaqit, se edhe aty ka pas konkurim, dhe nga pak dekë që kishtë në atë konkurim, ka qënë institut i arteve. Ky hyri se ishe qënë i Kristaqit. U morë me sport, edhe aty e mbanin rezerve, fusin kurçante se ishte Çuni Kristaqi. U bë kryetar bashkie për herë të parë, vodhi votat që herën e parë që kandidoi për kryetar bashkie. Vodhi Partinë Socialiste po ashtu, e mbanin në deklaratat e drejtuesve të Partisë Socialiste, jo tona, që thonin e ndroi një vot në një pallat se ishte kryetar bashkie. Para Rama kur nuk ka pranuar dhe nuk ka hyrë në një gardë të ndershme. Ka bërë gjithmonë ç'është mundur që kundërshtarin mundësisht ta ketë pa ndjenja për para se ky të hynë në ring. Që e do ky kundërshtarin? Ky do të hynë në ring basi kundërshtarit jetë pa ndjenja dhe dalje aty të bëjë si fitimtar. Kështu që nuk kemi pas në i betejnë me Ramën. Rama, Sali Berishën e mbanë aty pikërisht sepse nuk e di se çfarë pasojë është ka, se është frikacak. Se me gjithë to situatat krijuara, të arrestosë Sali Berishën, kjo të regonë thjesht që ka frikë nga një parti demokratike që del nga trauma më e madhe që ka kaluar, në fakt deri më sot. Ja, pikërisht prandaj edhe ne është ajo që thash, ose rrëzojmë Ramën, ose ai do bëj gjithçka, do bëj gjithçka për të mos lejuar që shqiptarët votojnë të lirë. Ne kemi detyrimin e kundërt, të japim shqiptarëve mundësinë të votojnë të lirë. Kjo arrihet vetëm duke larguar Ramën. Përndryshe, nëse ne nuk e arrim të fiksionin, pra, qeverin teknike, se thash, në betej, edhe mund të ysh, edhe mund të dalësh. Unë kam frikë se zgjedhjet e 2025-ës do jenë një katastrofë, jo për rezultatin, po për njërën si do zhvillohen, dhe ajo do ngelet pastaj beteja finale. Në zgjedhjet e mia, edhe në situatat tjera, për fatë keqë, nuk e them me mburje këtë, dhe është fatkesi, kur unë kam kandiduar majoritarë, mua edhe ma kam plagosur komisioneri me armë, në komision. Ka lidhur plagën, ka ndejur në komision prapë. Edhe ma kam vrarë një mikun tim, komisioner, në i parë zgjedhje tjera, pushteti, dhe nuk ishte ky. Pra ma, asë një nga ta nuk u dorëzua kur, dhe tjeni bindur, pra daj pëthem do tjetë katastrofë, se ne ose e mbyllin përfundimisht për histori me Ramën, ose përfundimisht ulim kokën. Ju jeni shqetësuar për mandatin tuaj, zoti Paloka, nëse nuk do t'jeni pjesa e asaj liste të sigurt? Jo, atë për mandatin tim. Jeni e qartë. Ja kam thënë ati tjetër që erën tjetër, nuk dua të kem unë mandat fare dhe nuk dua të jem asë në bisë nëse Rama do t'jetë ende në pushtet. Ja thash pak ditë në parë edhe kolegëve të një grupë parlamentar. Nëse Rama, edhe mbas kryre zgjedhjeve, gjerit pushtet, mandatin tim ja jap direkt ati që vjen pas meje, nëse do jem parlament. Pra, as ka kohë që nuk më intereson fare mandati im, për kundrazi. Më duket sigur atë mandat, ne na vjedh Rama, mua më duket sigur unë ja vjedh demokrat dhe duke i lënë në opozit. Kështu që është gjëja e fundit për cilën mendoj. A, ajo që mendoj është që të luftoj çdo kandidat që do tjetë të luftoj me çdo mënyrë, nëse thash nuk arrin qeverinë teknike, ditën e zgjedhjeve, o ne, o ata. Nuk ka shans tjetër.
Tash, nëse nuk krijohen kushtet për qeveri teknike dhe për zgjedhje të tjera, ajo ditë pastaj duhet të jetë luftë. Dhe jo luftë në kuptimin figurativ. E kuptoj. Ju thoni se me Edi Ramën s'mund të ketë as dialog, as marrëveshje normale për ta përfunduar, zoti Paloka, por me Edi Ramën u dakordsuat për ngritjen e komisioneve vetimore, me Edi Ramën u dakordsuat për ndryshimet në kodin zgjedhor. Me Edi Ramën kryeministër zotoheni se nuk do të shkoni më në zgjedhje, të paktën prej 2017-s sa mbaj mendum, por përsëri me Edi Ramën po shkoni përballë edhe në 2025-ën. Atëherë jeni e qartë ju dhe publiku, nëse nuk është i qartë akoma. Ne nuk jemi dakordsuar për asgjë me Edi Ramën. Komisionet e timore janë detyrim kushtetues i parlamentit, të cilën Rama nuk e plotësonte, ishte gjykata kushtetuese që ja kërkoj dhe njëherë, dhe sigurisht a i spyt as për gjykatën kushtetuese, dhe prapë mund thonte jo, por nuk u bëgjë tjetër, vetëm bas protestave tona në parlament, bas muaj të tërë protestën në parlament, dhe mos funksionim parlamentit, Rama pranoi vetëm disa nga pikat që e detyron kushtetuta. Pra, nuk bëm ne marrëveshje me Ramën. Sa për kodin zgjedhor, është e njëjta situatë, ju a thash pak më parë, nuk është bërë reformë zgjedhore, si që është bërë, sa herë ka qenë Partia Demokratike në opozitë, që ka bërë marrëveshje me, në farë, në pushtet, që ka bërë marrëveshje me opozitën, dhe ka plotësuar kodin zgjedhor, madje si që ka dashur, dhe Edi Rama në 2008. Pra, kjo që ndodhi ishte thjesht edhe kjo një vendim i gjykatës kushtetuese për disa pika të kodit. Nuk ka pasur reformë, kështu që nuk ka si të ketë pasur dakordësi me Ramën. Dhe e kanë thënë dhe stërthënë, Rama prishi marrëveshjen e 5 qershorit, që u nënshkrua në ambasadë amerikane, në tokë amerikane, me garancinë e amerikanëve dhe të tjerëve e prishi. Atëherë çfarë marrëveshje mund të bëhet me këtë njerëz? As nuk bëhet fjalë. Unë s'kam pasur kurrë të iluzion, prandaj kam qenë gjithmonë i prerë në mënyrën se si ne duhet të reagojmë me Ramën. Qoftë ai nuk pranon gjë që e ka vërtetuar, ka vetëm një rrugë. Ja dalim apo s'ja dalim, kjo thash nuk ngelet vetëm dorë tonë, por të gjithë shqiptarëve. Nëse duan pranojnë një diktaturë me Ramën, me Elisa Spiropalin, me Taulant Ballën, e ku dëgjon mos i përmend gjithë me radhë, detyrin, vazhdojnë të rinë shtëpi, shohin nga televizori se ç'ndodh e të zbavitën me komtë mia si për tavolinës në parlament pastaj. Zoti Paloka, faleminderit shumë për bisedën dhe për kohën tuaj. Ishte kënaqësi dhe do t'ju ndjekim në aksionin tuaj. Faleminderit për ju.